Nesër prej orës 8 deri në orën 20 në Tetov do të organizohet aktiviteti Ditë pa automjete, si një kontribut i komunës së Tetovës për zvoglimin e ndotjes së ajrit në qytet si dhe për lëvizje të lirë të qytetarëve. Bartës i aktiviteteve të planifikuar është sektori për veprimtari komunale dhe mbrojtje të mjedisit jetësor, në bashkëpunim dhe në asistencë të sektorit për punë të brendshme në Tetov. Në këtë periudhë kohore është paraqitur të bllokohen rrugët në vijim. Nga bulevardi Blagoja Toska deri te bulevardi Iliria, prej rrugës Metodi Antonov Cento deri te rruga Dervish Cara. Rruga Dervish Cara me fillim nga bulevardi Blagoja Toska, prej rreth rrethullimit të bulevardit Blagoja Toska deri tek bulevardi Lindenit. Organizatorët e këtyre aktiviteteve shpresojnë që qytetarët të participojnë në realizimin e papengueshëm të kësaj dite.